Kuti Basha, fjala për ju. Zonja drejtuese e seancës, pasi mbaruat këtë serinë e parë të teatrit, të kthehemi pak tek faktet. Qytetarët nuk e dinë se çfarë marrveshësh bëni ju me ata që vendosni t'i gradoni mes vetes tuaj apo t'i diktoni edhe në radhë të opozitës. Por qytetarët e dinë dhe kush nuk e di, duhet ta marrë vesh se ju prej 6 muajsh nën mjegullën e ish revolucionit Rahmet Past keni bllokuar 10 iniciativa të Partisë Demokratike. Sillni sot këtu interpelancë me ministrin e mbrojtjes. Ku e ke interpelancën e kërkuar nga Partia Demokratike me Edi Ramën për kampet e refugjatëve? Ku e ke interpelancën e kërkuar me Edi Ramën për Arben Ahmetaj? Flisni për iniciativa bashkëpunimi për sigurinë kombëtare, ka 4 muaj që mbanin sirtar amendamentin për Kosovën. S'ka nevojë Kosova për duar trokitje e për lëpirje. Ka nevojë të vi, diskutohet dhe të votohet amendamenti për cilin deri këtij parlamenti është ta votojë në mënyrë bipartizane me votën e çdo anëtari të kuvendit për ndihmë ushtarake Republikës Kosovës këtë vit dhe çdo vit me një shumë tërësisht përballueshme nga taksapagusit shqiptar dhe të harxhuar mënyrën më eficiente për sigurinë kombëtare jo vetëm të Kosovës, por dhe të Republikës Shqipërisë. Ku e keni amendamentin? Me që keni kthyer në bunker të ashtu quajtur në konferencë të kryetarëve, ku është amendamenti për Kosovën? Po nuk janë pyetje retorike, pres përgjigje. Sikundër pres përgjigje, çfarë keni bërë me projekt ligjin për vetingun e politikanëve? Ka qenë 15 nëntor i depozituar, Zoti Basha, i pranuar, s'ka mbaruar. Nuk të vini të kërkesa për procedurën e seancës së sotme. Nuk kanë mbaruar. Sepse të gjitha ato për cilat ju flisni kanë marrë përgjigjen se ata të tjerë. Po fjala ju dha për procedurën. Nuk kanë mbaruar për procedurën. Zoti Basha, po pra ju lutem, e jani të kërkesa. Ku e keni ligjin për vetingun e politikanëve? Pse nuk e sillni në kuvent? Ku e keni projekt vendimin për heqjen e imunitetit deputetëve? Pse nuk e sillni në kuvent? Këto janë aktet. Po dërdëllitje nga mëngjesi deri në darkë. Babai i këtij, babai i atij. Ku i keni këto akte? E 10 akte tjera depozituara nga Partia Demokratike. 2 interpelanca me kryeministrin. Amendamenti për mbështetje financiare 50 milionë euro për buxhetin e mbrojtjes së Republikës së Kosovës. Ligji për vetingun e politikanëve i protokolluar me 15 nëntor. Projekt vendimi për heqjen e imunitetit të parlamentarëve dhe të paktën 5 projekt ligje të tjera pa përfshirë paketën e reformës zgjedhore. Pres përgjigje pse nuk vinë këtë seancë me që e keni kthyer në pazar konferencën e kryetarëve siç vetë pohove pak më parë. Po, faleminderit. Zoti Bardhi, më duhet ju pyes ju, ku do, nga grupi juaj parlamentar ka kërkuar fjalën Zoti Sula dhe Zoti Noka dhe Zoti Dogjani. Ku do t'ja jepni fjalën? Ju lutem.